Organizata Caritas Kosova i dhuroi disa paku me veshmbatje dhe gjërat të tjera organizatës së pensionistëve dhe invalidëve të punës në Ferizaj. Këto ndihma do t'ju shpërndahen antarëve të kësaj organizate. Kryetari Nebim Emeti dha se Caritas Kosova vazhdimisht e ndihmon këtë organizatë. Këtë se e shpërndajnë Caritas Kosova dhe neve na ep rregullisht se radhë peshini dhe jenë to tesha për thmi dhe ka tesha për të rritën dhe ka për tesha dhe këpuz, pa më pasish, ato shka përshirin, ka maqinit qepse, ka disa dyshek, vinë, këta na binë shumë të regull janë. I falenderoj shumë për këtë punën që na i bojnë, na jem nevoj për mi shpërndar njerëzve me nevoja të veçanta shkenë, ata janë me libresa shka vinë regullisht, shka janë me socialë, Po edhe kem njerëz për para pam që gjithmonë marrin veçpritin me radhë kur po vinë për me shpëndar ndihma. Kështu që na e kem obligim humanitar dhe jëm vetë vullnetin e kam, por mi afru një ndim, ata shka na e bineve, une me këbon kërkesin dhe mi shpëndar që to se njerëz që janë shumë me nevoja. Pensionisti Hyzri Hasani tha se me këto ndihma po i mbulojnë sa do pak nevojat familjare. Po, unë jam një për i pensionerve, që her pas herë këto vinë disa ndihma kësi së oje dhe punizohemi. Pasi që kemi fëmi, shumë po ka nevojë. Me thonë kemi një pa mesa, dhe kështu që po mbulohet një nevojë me gjithatë. Në organizatën e pensionistëve dhe të invalidëve të punës në Ferizaj janë të regjistruar 15.000 persona, përveç komunës së Ferizajt në këtë organizatë ka antar edhe nga komuna e Shtimës.